Rektorja Universitetit të Shkodrës, Luiz Gurakuqi, Suzana Golemi, prej 4 ditësh ndodhet në kërkim pas shfaqjes së një video të saj në media, teksa merrte para në këmbim të ndryshimit të notës. Këtë të martë ka reaguar sindikata punonjësve të universitetit. Shpreh indignatën time për sjelljen e drejtuesve të universitetit në këtë pikë. Universiteti ka të paktën 4 ditë që nuk po bën një deklaratë zyrtare për ngjarjen që ndodh dhe shifet që don më kalu domethënë pra në heshtje një situatë tillë. Kjo është një situatë shqetësuese, është e turshme. Kërkohet një ndërhyrje urgjente dhe ndërhyrjet domethënë pra duhet të jenë radikale. Një situatë e tillë korruptive në të njëjtin departament ka ndodhur në vitin 2016 dhe në mënyrë të njëjshme është mbledh senati akademik dhe ka pezulluar pedagogën në fjalë. Dhe personi që e ka pezulluar është sot rektori në kërkim. Pse nuk vepron në të njëjtën mënyrë senati akademik i Universitetit Shkodrës sot? Pse fshihet? Seraqi thot se kjo ndikon drejt për së drejti në imazhin e universitetit, duke rrezikuar edhe numrin e studentëve, pasi së shpejti nis faza aplikimeve. Shpresoj që mos ta dëmtojnë, por normalisht domethënë pra një situatë e tillë nuk është aspakt normale sepse kjo ngjarje që është publikuar në është ka ndonë në departamentin e vetëm që ka studenta në Fakultetin e Shkencave të Natyrës. Dhe më vjen shumë keq për këtë punë, sigurisht. Kjo është identifikimi i pasur i imazhit të universitetit, qytetit të Shkodrës edhe i punës së pedagogut. Sindikata punonjësve të universitetit dënoi edhe mungesën e një reagimi zyrtar nga ana e senatit, teksa kërkoi seriozitet edhe nga ana e institucioneve ligjzbatuese.